Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin e orës 15 në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore të ditës. Komisioni Evropian ka kthyer përgjigje për çështjen e ligjit për teatrin e ri, duke vlerësuar se ligji nuk e shkel marrëveshjen e asociimit. Ndërkohë, Komisioni vlerëson vendimin e qeverisë shqiptare për të amenduar ligjin dhe për të përzgjedhur ndërtuesin e teatrit me një tender të hapur. Reagon edhe Partia Demokratike. Socialistët formësuan sot vërejtjet e tyre për projektin e opozitës në lidhje me vettingun ndaj politikës. Në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, Taulan Balla tha se projekti i Bashës dobëson SPAK dhe BKH, dy institucionet që do të merren me politikën, ndërsa projekti i demokratëve është komentuar si autovetting i politikës nga politika. Për shkak të problemeve me pasurinë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi prokurorin e Gjykatës Apeli Durrës Bujar Hoti. Prokurori ishte kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, por ai nuk mund ta vazhdojë më gare në këtë institucion pas vendimit të shkarkimit. Top Channel zbulon se si mjekët kërcënohen, penalizohen ose pushohen nga puna nëse japin me receta ilaçe të shtrenjta me rimbursim. Një prej mjekeve tregoi letrën sipas të cilës ajo ishte kërcënuar me gjobë deri në 180.000 lekë, ndërsa paga e saj mujore është vetëm 40.000 lekë. Komisioni Evropian ka kthyer përgjigje për çështjen e ligjit për teatrin e ri, duke vlerësuar se ligji nuk e shkel marrëveshjen e asociimit. Ndërkohë, Komisioni vlerëson vendimin e qeverisë shqiptare për të amenduar ligjin dhe për të përzgjedhur ndërtuesin e teatrit me një tender të hapur. Ka reaguar edhe Partia Demokratike, e cila e quan letrën e BE-s për çështjen e teatrit kombëtar si rrëzim të ligjit special fusha. Gens Polo tha se ligji shkelte hapur garën dhe i falte kësaj kompanie 205 milion euro. Komisioni Evropian vlerëson se ligji special për teatrin kombëtar nuk e shkel marrëveshjen e asociim stabilizimit, pasi në fazën aktuale nuk parashikon dhënie të ndihmës shtetërore për kompaninë private. Por përmes një shkrese zyrtare drejtuar kryeministrisë, Komisioni ka mirëpritur vendimin e qeverisë për amendimin e draftit, me qëllim që përzgjedhja e kompanisë private të bëhet me tender të hapur. Edhe pse në këtë fazë nuk mund të konstatohet shkelje MSA-s, Komisioni inkurajon autoritetet shqiptare të ndjekin parimet e prokurimeve publike të Bashkimit Evropian. Sipas Komisionit, ligji fillestar të cilin qeveria është angazhuar ta ndryshojë, ngrinte shqetësime për kufizim të konkurrencës, duke para selektuar kompaninë private pa tender të hapur. Në këtë kontekst, Komisioni mirëpret angazhimin e qeverisë për ndryshimin e ligjit special me qëllim hapjen e garës për projektin e teatrit kombëtar, në mënyrë që çdo kompani të mund të aplikojë një propozim për projektin. Shkresa e Komisionit Evropian që mban firmën e shefes për Shqipërinë dhe Bosnjë-Hercegovinën në drejtorinë e përgjithshme për politikat e fqinjësisë dhe negociatat e zgjerimit, Michela Matuela, konfirmon se qeveria ka vendosur të ndryshojë ligjin për teatrin. Ligji special u miratua fillimisht në parlament, por nuk u dekretua nga presidenti. Megjithatë, mazhoranca e shtyu 2 herë votimin e dekretit presidentit, çka do t'i hapte rrugë automatikisht hyrjes në fuqi të ligjit, pasi me sa duket ka vendosur të ndryshojë atë, duke parashikuar tender të hapur për përzgjedhjen e kompanisë private. Ky është Top Channel. Socialistët formësuan sot vërejtjet e tyre për projektin e opozitës në lidhje me vettingun ndaj politikës. Në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, Taulan Balla tha se projekti i Bashës dobëson SPAK dhe BKH, dy institucionet që do të merren me politikën, ndërsa projekti i demokratëve është komentuar si autovetting i politikës nga politika. Projekti i demokratëve për vetting ndaj politikës u komentua se kërkonte të dublonte punën e SPAK, ndërsa sot socialistët formësuan kundërshtimet e tyre për pikat e projektit të PD-s. Kreu i grupit parlamentar socialist Taulan Balla mblodhi deputetët e tij në mëngjesin e të hënës, ku ka komentuar dhe propozimin e kryedemokratit Basha për një vetting të politikanëve. Mësohet se Balla e ka cilësuar nismën e Selis Blu si propagandë politike, që synon të pengojë t'i zërë rrugën reformës në drejtësi. Nisma e Bashës është që cungimi i reformës në drejtësi pasi SPAK dhe BKH sigurojnë vettingun e politikës në shkallë shumë të gjerë. SPAK dhe BKH nuk kalojnë në sit vetëm lidhjet e politikanëve me krimin, siç parashikon propozimi i Bashës, por edhe pasuritë dhe të ardhurat e tyre. SPAK dhe BKH nuk ndalojnë vetëm te politikanët, siç parashikon propozimi i Bashës, por edhe tek familjarët e tyre.
SPAK dhe BKH nuk mjaftojnë vetëm me largimin e politikanëve të lidhur me krimin nga politika, siç parashikon propozimi i Bashës, por sigurojnë që ndaj politikanëve të korruptuar dhe të lidhur me krimin, të merren masa ndëshkuese deri edhe me burgim. Përveç këtij krahasimi të drafteve, numri 2 i Partisë Socialiste mësohet të ketë theksuar para deputetëve të PS-s se nuk është rastësi që propozimi i Bashës vjen pak para se të nisë nga puna SPAK dhe BKH. Nisma e Bashës është autovetingi i politikës, ndërkohë përmes SPAK dhe BKH, vetingun e politikës nuk e bëjnë vetë politikanët apo disa kukulla të zgjedhura prej tyre, por organet të pavarura të drejtësisë dhe institucionet kushtetuese, të monitoruara nga BE dhe SBA. Pas muajsh përpjekje për të ndaluar reformën e drejtësisë dhe ngritjen e SPAK dhe BKH, tani që institucionet kushtetuese që do të kryejnë vetingun e politikës janë gati për të nisur nga puna, Basha vjen me një propozim për të dobësuar SPAK dhe BKH dhe për t'i zëvendësuar ato me gjoja një veting që bëhet nga vetë politikanët për veten e tyre dhe nuk merret me pasuritë e tyre e familjarëve të tyre. Grupi parlamentar socialist zyrtarizoi gjithashtu përjashtimin e deputetit të Kurbinit Gjetan Gjitani, siç u kërkua nga kryeministri Rama në mbledhjen e asamblesë. Ndërkohë dhe në Selim Blu nuk munguan lëvizjet. Para ditën e të hënës, Lulzim Basha mblodhi deputetët e tij, ku vendosën ngritja e 4 grupe pune për 4 shtyllat kryesore të platformës së shpallur nga opozita, me qëllim plotësimin e saj me ide. Bëhet fjalë për vetingun e politikanëve, reformën e drejtësisë, reformën zgjedhore dhe ekonominë. Pasi përcolli deputetët, Lulzim Basha takoi aleatët me të cilët era dakord se edhe këtë të njëjtë, opozita do të bojkotojë seancën parlamentare, duke u mbledhur paralelisht me të në qytetin e Durrësit. Për shkak të problemeve me pasurinë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi prokurorin e gjykatës së apelit Durrës Bujar Hoti. Prokurori ishte kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, por ai nuk mund ta vazhdojë më garën në këtë institucion pas vendimit të shkarkimit. Pasuria i ka ndërprerë karrierën në mes edhe prokurorit të Prokurorisë së Apelit të Durrësit dhe njëkohësisht kandidatit për në Këshillin e Lartë të Prokurorisë Bujar Hotit. Shkarkimin nga detyra të subjektit të vlerësimit zotin Bujar Hoti, me funksion prokuror në prokurorin pranë gjykatës së apelit Durrës. Sipas Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Hoti nuk kishte të ardhurat të lishme që të justifikonte pasurinë që kishte deklaruar. Nga hetimi i kryer, diferenca mes pasurisë dhe të ardhurave rezultonte në minus 4 milion lekë të pa justifikuara. Avokati i Hotit deklaroi se do të ankimojnë këtë vendim, pasi sipas tij, Bujar Hoti dhe bashkëshortja e tij notere kanë të ardhurat të lishme që të kalojnë disa herë pasurinë e deklaruar. Me këtë vendim të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Prokuroria e Përgjithshme pritet të shpallë sërish garën për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, pasi nga kandidat ishte Bujar Hoti. Ndërsa kolegji i posaçëm i apelit mori në shqyrtim këtë të hënë ankimin e komisionerit publik për rastin e gjyqtares së dorëhequr Mirela Fana. Ndjekim nga Zmendjankun. Pas 2 seancave të shtuara më në fund, kolegji i posaçëm i apelimit ka marrë një vendim në lidhje me ankesën e bërë nga komisioneri publik që kundërshtonte vendimin e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për pezullimin e procesit të vetingut për ish-gjyqtaren e lartë Mirela Fana, pasi kishte dhënë dorëheqjen. Ashtu si në rastin e ish-krye prokurorit Adriatik Llalla, komisioneri publik kërkonte që procesi vetingut të bëhej, pasi gjyqtarja Fana, sipas komisionerit, kishte dhënë dorëheqjen si gjyqtare, por jo si magjistrate. Në seancë kolegji i apelimit dëgjoi vetëm komisionerin publik, pasi ish-gjyqtarja Fana nuk pranoi në mënyrë të përsëritur të bëjë pjesë e procesit, duke paraqitur dorëheqjen e saj pranë presidentit të Republikës. Në këto kushte kolegji mori vendimin në mungesë, duke pranuar pjesërisht ankimin e komisionerit publik. Kolegji i posaçëm i apelimit ndonse ka pranuar pezullimin e vetingut për gjyqtaren e gjykatës së lartë e cila ishte dorëhequr Mirela Fana, ka përcaktuar që për 15 vitet e ardhshme, gjyqtarja Fana nuk duhet të zgjidhet në asnjë post prokurori apo gjyqtari në të 3 shkallët e gjyqësorit. Gjithashtu ajo nuk mund të zgjidhet as në postet drejtuese në institucionet e drejtësisë, si dhe në inspektoratet që janë në varësi të këtyre institucioneve. Top Channel zbulon se si mjekët kërcënohen, penalizohen ose pushohen nga puna nëse japin me receta ilaçe të shtrenjta me rimbursim. Një prej mjekëve tregoi letrën sipas së cilës ajo ishte kërcënuar me gjop deri në 180.000 lekë, ndërsa paga e saj mujore është vetëm 40.000 lekë. Ndjekim Alma dhe Mirajn.
Mjekët e familjes po kërcënohen me vendin e punës për të mos dhënë barna me rimbursim që i përmban lista e barnave të rimbursueshme, por që janë të kushtueshme. Në qendrat shëndetësore në Tiranë ka disa mjekë të cilët përveç se janë gjobitur në shuma nga 200.000 deri në 500.000 lekë, u kanë bërritur edhe letra për të zgjidhur kontratën me Fondin e Sigurimit dhe Kujdesit Shëndetësor. Kjo i ka vënë në presion mjekët, aq sa nuk po u japin ilaçe pacientëve pasi rrezikojnë vendin e punës apo ndëshkohen me gjobë. Kjo është letra që i kanë bërritur një mjekeje familjeje në Tiranë, e cila këmbënguli që emri i saj të mos bëhet publik. Zgjidhje kontrate pasi ka rezultuar me tejkalim të shpenzimeve të rimbursimit për periudhën janar-korrik 2018 me gati 180.000 lekë. Për këtë, mjekja në fjalë rezulton të jetë gjobitur me 232.000 lekë, kur paga e saj në muaj është vetëm 40.000 lekë. Dhe më pas, i ka ardhur edhe propozimi për zgjidhje kontrate. Mjekët e familjes, të cilët lidhin kontratë me Fondin e Sigurimeve, kanë të përcaktuar një buxhet që shkon mesatarisht nga 600.000 deri në 1.200.000 lekë në muaj për barnat që duhet të rimbursojnë. Kjo shumë edhe mund të tejkalohet, por duke justifikuar arsyen. Pas presionit të bërë nga fondi se do t'u zgjidhen kontratat, mjekët e familjes nuk guxojnë të ndryshojnë mjekimin pacientëve, edhe kur është e nevojshme. Rasti më i fundit ishte një ditë më parë ku përshkrimi i medikamentit Xarelto vinte nga mjekë të QSOT-s, të cilët janë profesor dhe kurse mjekimi nuk mund të ndryshohet nga një mjek familjeje, por edhe në bazë të pikëzimit të përcaktuar nga fondi, pacientja duhej ta përfitonte, pasi kishte më shumë se 3 diagnoza, ndërkohë që mjekët në qendrën shëndetësore të Lagjes nuk ja jepnin. Kujtojmë se pak kohë më parë u zbulua një skemë mashtrimi me barnat me rimbursim në vlerën rreth 5 milion euro, pjesës së cilës ishin punonjës të Fondit të Sigurimeve të Tiranës dhe jo mjekët. Dekreti që kthente në kuvend ligjin për lojrat e fatit është rrëzuar sot nga mazhoranca. Komisioni i Ekonomisë i kërkon kuvendit të votojë kundër dekretit. Mazhoranca në Komisionin e Ekonomisë do t'i kërkoj parlamentit rrëzimin e dekretit të presidentit Meta, i cili sillte për rishqyrtim ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Sipas kreut të shtetit, uli barra fiskale për lojrat e fatit dhe stimuloi kjo industri, duke krijuar efekte negative në aspektin social dhe ekonomik. Por ministri i Financave Albania Meta i tha se ligji nuk ndryshon tatimin mbi fitimin për kompanitë e basteve, por rrit taksimin për llotarinë kombëtare duke çuar nga 10 në 15%, ajsa ç'është për të gjithë këtë industri. Unë besoj që ata që kanë këshilluar presidentin e kanë këshilluar gabim. Ajo që bën ligji është rrit ngarkesën fiskale për atë kompani që ishte e përjashtuar nga definicioni standard dhe nga taksimi prej 15%. Deri dje taksoj me 10%, sot do taksohet, kur ta aprovojmë, me 15%. Tatimi mbi fitimin do të matet mbi të ardhurën që u mbetet kompanive pas likuidimit të lojtarëve fitues. Ahmeta i tha më tej se më 1 janar të 2019-s të gjitha lojrat e fatit elektronike do të hiqen nga qendrat e qyteteve. Në 1 janar nuk do të ketë më në qytet kazino elektronike. Kurse për lotët sportive do të ketë një tjetër standard. Rallimit të zyrave të basteve. 1 në 200 metra. Jo në 1 në 10 metra, 1 në 15 metra, 1 në 30 metra. Jo, 1 në 200 metra. Dekreti i presidentit do të kalojë për shqyrtim në seancë plenare dhe nëse do të rrëzohet, ligji hyn në fuqi automatikisht. Në Grud të Shkodrës nuk ka ujë. Banorëve u duhet të ecin më këmbë për të mbushur ujë ose duhet ta blejnë atë. Me banorët bisedoi Teodor Gjerga. Zona e Grudës ndonë se vetëm 5 km larg qytetit të Shkodrës nuk furnizohet me ujë të pishëm prej 2 vjetësh. Banorëve të kësaj zone u duhet të ecin orë të tëra në këmbë për të siguruar ujë. Një zgjidhje për ta janë edhe puset, por papastërtia e tyre i detyron ta blejnë ujin. Ka edhe nga ata që e kanë të pamundur të mbushin ujë në distanca të largëta për shkak të problemeve shëndetësore. E tillë është edhe Shkurt e Kodra, asaj duhet çdo ditë të mbush ujë për nënën e saj të moshuar. Shkurtja është invalide dhe në kushte shumë të vështira ekonomike. Të ardhurat e saj të vetme janë 10.000 lekë të kempit dhe pjesën më të madhe të tyre i shpenzon duke bler ujë. Nuk kena fare. Me bidona, depozitat e ujit i kena kot, 100.000 lekë marr kemp. Edhe 50 minuta me ble ujë, se pa ujë nuk ka jetë.
Ajo thot se i ka dërguar letër edhe kryebashkiakes Voltana Ademi, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. I kena quë disa herë letër kryetarës bashkisë, s'na ka përgjigje as pak. Me një fjalë na o zot veç. Të njëjtin shqetësim kanë dhe banorët e tjerë, të cilët thonë se hasin mjaft vështirësi për të siguruar ujin e pishëm. Uji s'na ka arve çfarë marrim me pusa. Shumë vështirë, na kena ujë me la, me kështu po. Ujë pishim s'kena. Unë jam 60 sa vjeç, edhe sot kam shkuar orë larg me mush ujë ku ka burime, ku e diktojmë se ka ndonjë çezme, ndonjë burim ndonjë. Gruda ka një popullsi prej rreth 3000 banor, të cilët përveç gjendjes së vështirë ekonomike prej 2 vitesh, u duhet të përballen dhe me mungesën e ujit. Plazhi i Pemës thatë që dikur simbolizonte frikë dhe terror nga regjimi komunist, sot preferohet nga shumë pushues vendas, por edhe nga Kosova e të huaj. Por çfarë sjell turistët në cepin më të afërt mes Shqipërisë dhe Greqisë? Të ndjekim se çfarë thonë vetë pushuesit. Pika më e afërt mes Bregdetit shqiptar dhe atij grek, plazhi që sot njihet me emrin Pema e thatë, dikur ishte një simbol terrori dhe frike kolektive për banorët e Ksamilit. Posta kufitare dhe pika e vrojtimit mbi këqyrtë tentativat e aratisjes nga Shqipëria drejt Korfuzit dhe botës së lirë. Në këtë breg me 10 njerëz humbën jetën dikur, gjatë përpjekjeve për t'u larguar diktaturës. Teme Lanaj, 77 vjeç, ish ushtarak, thot se bregu i fortifikuar ka ndryshuar shumë. Vendi është përshtatur nevojës për turizëm dhe shërbime turistike. Kam abitur janë ushte, po nuk kam mirë këteja. Kurse ti e më qoj gje lartë, jam i shumë i kënaqur edhe çfarë të them. Por për te turizmit, Hasan Dervishi nga Gostivari tregon se vizitorët nuk dinë asgjë për të kaluarën e këtij vendi, pavarësisht se kurioziteti është i lartë. Dervishi thot se çmimet dhe shërbimet janë të mira në vende të izoluara dhe larg zhurmës. Turistët sipas tij gjithnjë e më shumë po eksplorojnë brigje të vetmuara dhe pa shumë fluks. Kam nevojë më tepër investime, jo me investime të kufizuara, vetëm disa këtyre që bandit të këtij vendit, kupton që se e shifni vetë. Këtij vendi se di aq mirë historinë, di historinë e popullit shqiptar, di fort mirë, shërbimet më të lira po, më të mira jo. Edhe Ramadani nga Prishtina ka zgjedhur Ksamilin dhe Pemën e thatë për qetësinë dhe pastërtinë e ujrave, por shpjegon se nuk din asgjë për të kaluarën historike të këtij vendi. Unë nuk di për këtë vend, kështu që veç që si peshosi si vend turistik i bukur aty. Nuk di një farë histori për këtë vend. S'kam dëgjuar ne. Vizitorët në plazhet e jugut po shënojnë fluks më të reduktuar këtë fillim shtatori. Plazhet e Ksamilit dhe Sarandës po frekuentohen nga vizitorë nga veriu i Evropës, por edhe nga trojet shqiptare. Ekspertët e turizmit vlerësojnë se i gjithë bregu ka destinacione me potencial të lartë turistik, ende të pa eksploruara, siç është ky destinacion i harruar i luftës së ftohtë. Me ndryshimet në kodin penal, për të miturit që dhunohet duhet të krijohen të ashtu quajturat hapësira miqësore pranë komisariateve. Nga Kamza ka nisur zbatimi i kësaj kërkese ligjore. Në këtë zonë është edhe numri më i lartë i rasteve të dhunës në familje. Pas kodit penal për të mitur, për herë të parë në Shqipëri do të ketë hapësira të posaçme për trajtimin e kësaj kategorie gjatë shoqërimit në komisariatet e policisë. Sipas të dhënave të organizatave jo qeveritare, në Shqipëri është rritur ndjeshëm numri i të miturve që janë në kontakt dhe konflikt me ligjin, duke u 20 fishuar brenda pak viteve. Në vitin 2011 janë identifikuar 46 fëmijë, ndërsa në 2017 numri i tyre ka shkuar në 983. Këto mjedise quhen hapësira miqësore dhe fillimisht janë ngritur në komisariatin numër 5 në Kamës, ku janë identifikuar viktima të dhunës në familje, të larguar nga banesa për shkak të vështirësive ekonomike, apo të mitur të përfshirë në vjedhje me dhunë. Nga të dhënat e komisariatit rezulton se një pjesë e fëmijëve janë në situatë rruge, por nuk mungojnë edhe rastet e viktimave të ngacmimit seksual nga më të rritur. Ambienti fizik i komisariatit është një nga gjërat më të rëndësishme, po nuk është e vetmja. Qasja e oficerëve të policisë gjyqësore është gjithashtu një element shumë i rëndësishëm në trajtimin e të miturve të cilët janë në kontakt dhe në konflikt me ligjin. Sipas një raporti mbi situatën e mirëqenies së fëmijëve në Shqipëri, 70% e fëmijëve shqiptar pohojnë se kanë përjetuar dhunë dhe 80% e prindërve pranojnë se kanë përdorur dhunë ndaj fëmijëve të tyre si mjet disiplinimi.
Liderët politik të shqiptarëve në luginën e Preshevës kërkojnë që Kuvendi i Kosovës të miratojë një rezolut ku të shprehet vullneti për bashkim. Presidenti Thaçi u takua me liderët e luginës dhe tha se propozimi i tyre do prezantohet te kryetari i Kuvendit, kryeministri dhe partitë politike. Liderët politik të luginës së Preshevës, Bujanovcit dhe Medvegjës i kërkojnë liderëve të Kosovës që sa më shpejt të miratojnë një rezolut në Kuvend, përmes të cilës të përkrahin vullnetin e tyre politik për bashkim. Pas takimit të liderëve të luginës me presidentin Hashim Thaçi, kryetari i komunës së Preshevës, Shqipëri Marifi, lexoi kërkesën e nënshkruar nga përfaqësuesit politik të luginës, duke thënë se shpresojnë që kjo kërkesë sa më shpejt të procedohet në Kuvendin e Kosovës. Vetë Thaçi i ka dhënë edhe një herë mbështetje e vullnetit të shprehur të shqiptarëve të luginës për t'u bashkuar Kosovës. Njëherësh ai ka mbështetur edhe përfshirjen e përfaqësuesve të këtyre komunave në delegacionin e Kosovës në kuadër të dialogut me Serbinë. Sipas Thaçit, lënia e këtyre 3 komunave brenda territorit të Serbisë ishte një padrejtësi historike që duhet korrigjohet. Njerëzit i kanë drejtuar Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe partive politike shqiptare me kërkesën për një rezolut në Kuvend dhe deklarohen janë për ose kundër e diqen gjithë për, por le ta zyrtarizojnë dhe mos të humbim kohë. Edhe njëherë presidenti Thaçi tha se inicimi i korrigjimit kufirit të Kosovës me përfshirjen e këtyre 3 komunave është çështje të cilën ai do ta shtrojë në tryezën e bisedimeve, por tha se nuk mund të garantojë se rezultati do të jetë përfshirja e luginës në kuadër të territorit Kosovës. Thaçi sërish u shpreh kundër që si kompromis me Serbinë, Kosova të shkëmbejë pjesën veriore me këto 3 komuna. Ndërkohë ai tha se nuk mundet të vizitojë komunat Preshev, Bujanoc e Medvegj, pasi autoritetet serbe e mbajnë në fuqi dënimin ndaj tij. Komentet e Thaçit pasojnë debatet e shumta publike pas vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në veri të Kosovës, sipas të cilave tani do të duhej që edhe Thaçi të vizitonte luginën e Preshevës. Në Suedi ka ndalë rezultatet e zgjedhjeve, por e Majta, megjithse fituese, nuk mund të bëjë vetëm me qeverinë. Duhet një koalicion i pamundur me të djathtën e